Mirë se erdhë së rëkë se të kena me lujten një falëri e të ri që këmë thonë si e nësëm pak ma herës thash të zgjedhën një fara karakteri këtë për thët taj për morëm qëta Lujë e kërmin Larry Die është lujë shumë interesant Shkojnë e bërë të shëf Shkojnë e qikni Qërë zemë ratë i kupi delka Këni s'pas ka rrug Të i cëmë qikni Më sigurisht që kom në konë shumë interesant që ke ljoj Basë me shku të ashti Pak më herët qëk vitë sa kena kryen trajnimin, njëna trajnume kena kry Thashti për ndryshan kitë bëta Tja nisëm edhe njëherë të këqyrën që për kelloj A me eks Që shuk në gjdo letër që na vjen Në fund dhe kena një farë vizatimi shumë interesant Hajgore, qashtë qëve kena qëto të fund Hira tjetër sa morëm një letën atë në i figurë tjetër në i sen interesant Dhe të vazhdojmë ka kena me shku që një letër tjetër Këtë këtë gatus Kësi kuzhinjer A i shkëmë të usha paska në i figurë interesant Farë figurë e shuk Këmë dukët ka shetës, po bëjt plik ka fika sen Apo në i sen të ikë Welcome. Our express service is all you need to climb the tower. No, it's not me. It's not me. It's not me. Materials and blueprints, and I'll make anything. However, I'll be needing some of your things in return. I use that energy to make the goods. Get it? Aha. Këpëtët, për të më të amaru dishka, unë vinë dhe sene Ti bimi senet edhe unë të amaraj Ju, në sens kena Vica e kena lisë lëjës Ti këqyrëm e që të senet e tjera Sonë që kjo Këtë ka një farë Ue, farë këtije, jo mërë qënë të këka Këtë ka për shpëtët një farë lëjë, me lëjët Shame të lusë në, e të që su mixë Ske në sen Aha, s'po përnej Që këtë tira shumë është? Që këto powere, me fitu powere në është ta një sen A e ta prëvoj në është? Si dhe rrallë dishka Këtë ka sikur dhe rrallë dishka Pa e di që rëmë tira, që kohë të nëjë sentita Të vë që kemë Ma, që asë kjo? Këmë e që? Këmë që më shka banë? Oh, how I've been waiting for you, fellow believer! The power of mushrooms! Shkot të nga po Të të me pagu di shka, më nga bo nëjë farë eksperiment, di kështë ka banë Ku ta di
është më fart të stovojn asaj. There's no glory, there's nothing, there's no love, nothing makes sense. Ka si ma gjithstovra me në kapur dhe dhe shka qështu. Kiri e të ti të shka është? Aha, qësh me gjujt kapur dhe në tove që e din, na? Që kini na pasin me shku? Kuti në nëjë sens në e. Mi e vazhdojmë, që këni këna më shku? Ha, një dhoro, në i paket në pas ka ordhë. Pak që një më shku kështë që kjo paketa. Shumë në që dhe nëjë tesh, nëjë sen, së këna sen. Shumë kje? Një alti shuk. Që të në që këna ka vitë. Kuj që në altijen. Shte në shuk altijen me në. Ta plevojnë. Kaj e fërë shuk. Një pas t'i humlem. Shumë shuk, lëja t'ka interesant. Më sigur i kam ju për që videoja. Tani kena e vazhdo me një live stream. Qërë që kjo skeleti që besheni në animë neve dishka. Se pak merët se bona videon për s'filimit. E ba në një farë trajnimi. Aty ushtëronëm që shmu luftu sen rene. Së më dhe kë interesant tani. E shtyta qatë pjesë. Shok kjo sene shum? E qëllëm përten a e mbëllëm. E qëllëm përten. Shumë pas me qëse. Ko gjëtë këtë qëllim? Mëna me ty? Qëllë më nëmë fejtë. Vaj, shuk, e po të farë stili fërt. I wrestlingit ka farë stili, shuk, e po. Që e shuk, na që kuj në kom pak ma herët. Shuk, apëshin e që kuj njeri që qëto. Na pak ma herët, kena luftu në në kom që kuj. Edhe, i në pas, kena pas mit keqëta, edhe në fond kena dik. Tarësi në pas me mit vetin. A, ta pravuj në shuk. Nga e minë që stilin e vresnimit. Vaj, furt. Ta i këmë qëtonë, ta plëdojna me altikë më qëjnë. Ta i furt. Po i furë që këtë ka kamare? Në amin t'i gati. Ue. Pore, pore. Që e shukë nga që kujna kom pak më herët. Që kjo skeleti. Nga morë shpirtin. Që shukë pak më herët kej qëta i kena pas mytën. Ja, vëqa të më borgë, jo. I kena mytë kejt edhe... Kena fas dhikë. Kam
morë të thalë t'ilën. Vic, qikni si jena kun shuk as njerë. Nga njeri me gitarë. Gjishka për navi ka qkebër t'kjus a shuk. T'ka u shem. A i ta honi na? Si zonë e këtë palirje. Shuk, nëse nuk e dini, pak më herët, kur kena hongër këpur dha, baj kjo ushtri me juga kjo farë. Se që gjdo shqim që pe haj që po baj kjo nëj farë stili. Ta qelim shtë të lakë qimë shapaska. Më dësi thika. Përvinin atë që ke dyra. Në takë qimë shka janë shqim shtu. Mësë është pegëll. Po, shkëk me pegëll të kaka. Shonë që këshëk. Nësë kësë nësë për navika. Po vazhdojmë. Veloja shumë interesantë dhe shumë hajgore është shkëk. Që një armik. Ok, uo, dy të ka. Me pegëll. Ue, farë vdekje. Are you in pain? Of course, you did die after all. I think dying is pretty awesome, though. I'm sorry. Let me introduce myself. I'm in charge of insurance sales at the Tower of Barbs. My name is... A, këna pos me dik në bachora, shka? People die in this tower in countless numbers of cruel and unusual ways. And we, at Direct Hell Insurance, are here to support those on the brink of death. Now, allow me to explain our insurance plan for you. Oh, I thought you know. Na pas mi pos me dek shuk paqare. Ah, jo, nuk e di. Then I have the letra për vdekje, pse do të me dek, anaj sen. Në gjallë njëtë se nga kena dikë për herë të parë, diçka që këta. Ure në gjallëm. Të e nga që nga pegë të tyres. Mirja banëm shëk pegëll. Me ta mitë në që të bretë kusën e keqe. Ta hojna. Kjo përne e ka XP. Më vëllë i venë ma shumë. Që dhe një bretë kësë që një përmas të ka shuk. Së në kapo, edhe një. E zonë. Ta shi ta hojmë. Lëja shok po është shumë interesant, më sigurisht ju pëlqy, o t'ju pëlqy edhe juve. Bajni, shikni like, anaj sen. Shumë lëja interesant. Fort. Më farë së këtë të në e pipa thot. Ah, muzikë të këka shikë.
God, këtë janë më dishka shuk. O presh. Jo, atë të vazhdoj me luft. Ta se shuk, më sa morëm që të tegë, më se vazhë shumë interesant. Fina pak vëllë, që është ta. Ta hinë a shuk një stil wrestlingit. Uuuu, po anë do ditë shuk. Në kryje. A po si me pejt bako? Ja fëtëm që nga pejgëll. Po më ishë me amor që te ishë në qanë që ke ka poq. Pi amorën. A ta është të vdikëm si a i duka. Vishë dhe dhe pantyu dhe përna vinë. Kështë dishka të këshu. A unë e fërë shumë? O je, pore, pore. Ska pos pan të ula që këpë ndrytët. Ja, pa ska pos që keq. Ta vina shto që kiqe. Leja shëk shumë interesant. Këto i nasi një ven metra pësht. Për funi të ukës. Me sigurit që kjo është metra shëk. Qa të podrejt më qëke? Aja që tina që ke që tina. Ta loj më altijen. Ua, së një arrakëm. U, ka do në mërë këtë tjetëre. Ah, shu, shu në pjerrojë, kom eqë. Oh, shu në pjerrojë, kom eqë, tri veta. Shuk, tri vita s'u në metëm e qka kanë. Welcome back! So what do you think about our insurance offer now? A mu rinjoll shuk, a mës mu rinjoll? Jena i këpas mi kata rinjoll, në shumë që po rinjollëm. Thank you so much! Strong decision making is key to survival in these parts. Bjetënëm. Ta shë që kena më këmë sigur, edhe kena më i të kejtë, sigur. Ah,
Ja, håll dem här. Tash t'i kena ka dy qeki qa shuk. Ta ujna qe t'fa lullën, ta këqinu shuk qka përna... Qka përna ban. Ue, far... Lullë e ke. Oferta është yes. Lëja të ka shumë interesant, shumë hajgore edhe shumë, dhe që me thonë, viko të skira shumë interesant. Shte lullë që të njëhon nga jo, shte di. Ashtë i kena dy që kiqa, një pigel, një shkollët edhe një alti. Ta vejmë që t'ka vejtën. Ata që shëgohë mësënë më shmelu ma mirë. Pejlën shtënë ma... Në gjë. Hajde, ka vetë. Ue, fastidi ka shëgë me mi qëtonë. Pegel level 2. Hajt për morë, për shtina. Një shansë. Kena morë shumë pegla, shri kene jo 3 pegla. O morë është përsa një, ja. Vazhdojmë që këne shëp. Ua. Që kësë tiri shëk shumë përbëqenë si WWE. Që t'ka një femën. Po t'mejti që këllif t'te një qikë. Aaaa. Mëjë që s'kena shumë e bonë, po një në të lifti. Mëna mi të lifti? Aqa. Bebe. Qaj, qaj lëmë për pak më herë, që s'po banë s'ashti? Shërë këllua shumë interesant, me sigurija t'ju pëlqyjën, mua t'u pëlqy shumë, nësë dojnë vazhdo me që t'lloj vazhdoj. Pëllujnë edhe pak t'ane e përfundujnë a videon. Mirë të shku për muni të kës. Oh,
Oh, check a key here. And we're not gonna change it too long. Ah, but the thing I prayed me a minute, I shook tiny me seed. But you're trying to kill Sanya, sir. Aha. I'm gonna hold you. Çfarë me bo fuqia shu, kam me forcu jetën, fuqin, shpejtsin. Për vërcina shu, mas por jetën. A mu në forcu alo. Hajt, ti përve na kejt, më ka njo. Kejt ka njo. Jetën dhe. Ma shumë s'pa ma ishme, që të kujtë? Një persona. Pas një kjo të në jau përpuqin. Mirë. Kena këtë në jau përpuqin. U që kjo dhejera. Në atë qikën. Qa pan kja? Që fa një dhe është të mrena. Si shëllja. Shumë me dhe shka ban që kështë. Shumë shumë, që kjo fërën da? Mije, për shumë e bërë, në shumë i desë, që kështë man? Kjo për në forcaj, ka di shka. E ka këqyur, në përdojnë. It's not about how many times you die, it's about how many times you try. Oh, damn. Rhyming feels good. I thought I need a couple of women, huh? Now let's give me some teeth. I found your proverb is chicken. Huh? Oh, I really don't know anything. Sorry. Tish, no, daddy, could you? Shumë që këtë titra. Shumë këtë këshumë shkëra në kitë që të sene. Êshtë tira por që vëllu që të lëjë. Shumë interesant. Ha, kësë lëjë në atë vjetra. U kërëja? Thank you for listening to this voice guidance system. Let us embark on a journey of discovery about the many wonders of the tower. Së këna vakëtë me këshurë. Shumë ma. E fasë me këtë. I pas me këto 4 a 5 CD-a mikqirë. Zë thej që janë interesant mikqirë. Për këqyre më shukë edhe veç edhe që ta. Edhe po vazhdojmë në ajsen edhe për përfëndojmë. A, muzika. Veç edhe që t'jurë në kam e që me fërë. Let me know if you have any questions. I'll give you some tips, if I have the time. Bro, you can totally make it this time. I believe in you. Mi përshu ke përfëndojmë në qatë dhe. Këtë ka me ndru karakterin. Që kjo ma mos gullat, shuk. A ma kjo s'pas ka sen dhe një këllohet. Një pra. Shuk. Që të përfundojnë a videon, me siguri ju ka pëqyën. Kena me vazhdo dhe me lina tjera shumë interesant. Me Resident Evil Stalking edhe me nërri tjetër. Me ziru i ka përqyjo, nëse dani me vazhduhën, shkru në komente a me vazhduhën me qitë luj, apo jo.
Shihemi shok në videon e rrallës. Tong tong.